mbrëma dhe mirë se gjem shikues të nderuar me këtë emision të sontëm që po realizohet drejt për drejt. Emisionin e sontme vendosëm që t'ja dedikojmë gjendjes me koronavirusin. Në studio kemi doktoreshën Eriona Shaqiri, mikrobiologe nga Qendra e Shëndetit Publik, me cilën më detajisht do flasim rreth kësaj epidemie, të cilën Organizata Botërore të Shëndetësisë gjendjen me koronavirusin e ka shpallur si gjendje të jashtëzakonshme në nivel global. Por detajisht, doktoreshë, ne do të ndalemi, do të flasim se çfarë është koronavirusi, është koha për panik apo jo, sa jemi ne si institucione të ndryshme, kompetente, të gatshme për të parandaluar këto probleme eventuale ose paraqitjen e ndonjë rasti të parë këtu në vend apo në fqinjë, megjithse fatmirësisht ende nuk kemi, por bashkërisht kësaj radhe ju ftoj doktoresh që të ndjekim kronikën e realizuar nga gazetarët tanë të deskut e më pas do të ndalemi bashkërisht dhe do të kthehemi në studio për të trajtuar më gjerësisht dhe për të mësuar detajet rreth këtij virusi. Numri të vdekurve nga virusi korona ka shkuar në 362, ndërsa 17.300 persona janë të infektuar. Shifra e shpallur nga Komisioni Kombëtar i Shëndetit e i kalon vdekjet e shkaktuara nga sindromi i rënd akut i frymarrjes SARS, i cili në vitin 2002-2003 shkaktoi 349 të vdekur, sipas të dhënave zyrtare të Organizatës Botërore të Shëndetit. Aktualisht përhapja totale e koronavirusit është 17.205, më shumë se sa 3 fishi 5.327 të SARS. Të paktën 24 provinca dhe bashki kineze shtynë rinisjen e aktiviteteve ekonomike dhe të prodhimit deri më 10 shkurt nga frika e infeksionit të koronavirusit të Wuhan. Nëse investojmë ta luftojmë sëmundjen që në epiqender, që në burim, atëherë shpërndarja e saj në vende tjera do të jetë e ulët. Edhe nëse do të kemi paraqitje të vogla të virusit në vende tjera, do të mund t'i kontrollojmë më lehtë. Numrin të infektuarve jashtë Kinës aktualisht është i ulët, pra mund të menaxhojmë, por të mos keq kuptojmë kur e them këtë, mund të jetë edhe më keq, por ne po bëjmë të pamundurën që gjërat t'i kemi nën kontroll. Nuk ka arsye se përse të marrim masa të panevojshme aktualisht që të mund të ketë pasoja në udhtimin internacional. Ju kemi bërë thirrje të gjitha vendeve të implementojnë masat e kontrollit, e kjo për tani mjafton. Sëmundja është përhapur në 25 vende të tjera të botës, ndërsa një ditë më parë është regjistruar vdekja e parë jashtë Kinës, një 44 vjeçar kinez nga Wuhan, duke se ka qenë infektuar me virusin para se të arrinte në Filipinë. Në Francë, Suedi, SBA dhe vende të tjera ka patur një val reagimi të abuzimit racor dhe diskriminimit ndaj njerëzve me nënshtetësi dhe prejardhje kineze. E megjithse Organizata Botërore e Shëndetësisë vlerëson se nuk duhet ndaluar fluturime ndërkombëtare nga Kina. Friga duke qarë se është evidente, SBA ka zvogëluar në 6 numrin e fluturimeve me Kinën. Në aeroport është shtuar personeli mjekësor që monitoron pasagjerët që vinë nga Kina. Na panë, por nuk na matën temperatura, këtë dim që duhet të na masin. Po dëgjojmë shifra se sa të sëmur ka, por shifrat janë të çuditshme. Nuk e dim a janë të vërteta. Njerëzit janë bërë të çuditshëm. Disa as që duan të na ndihmojnë, mendojnë se ne po përhapim sëmundjen. Edhe drejt Francës ka pasur udhëtime dhe 6 raste të konfirmuara prej të cilëve njëri është në përkujdesje intensive. Franca është gati për të riadhësuar të gjithë shtetasit e saj nga Wuhani. Kemi 6 raste të infektuar në Francë, por asnjë rast i ri që nga e marta e kaluar, ende nuk e dim saktë nëse ka personat e tjerë të infektuar. Është vështirë të thuash nëse një person është i sëmur me virusin korona apo me grip. Vetëm me akumulimin e të gjitha njohurive që i kemi mund të gjykojmë nëse rastet janë serioze e vilat mund të jenë me rrezik shmëri fatale. Sa i përket evakuimit të shtetasve nga Kina, nuk kemi kërkesa të shtuara në këtë periudhë, përveç 2 fluturimeve që i kemi organizuar. Jemi gati të tërheqim që atje çdo shtetas që kërkon nga ne diçka të tillë. Problemet të ardhurit kanë shaktuar edhe në Kanada. Kryeministri i Kanadas theksoi se vendi nuk pranon asnjë formë diskriminimi ose përjashtimi ndaj ndonjë grupi etnik me origjinë aziatike. Ai u bëri thirrje njerëzve të jenë tolerantë ndaj të gjitha kombësive gjatë këtyre kohrave të vështira. Ne duhet të mbështesim njëri tjetrin dhe të qëndrojmë të bashkuar. Më lejoni të jem i qartë se nuk ka vend për diskriminim të nxitur nga frika ose keq informimi.
Kjo nuk është diçka që kanadesët do ta pranojnë ndonjëherë. Janë 4 raste të konfirmuara në vendin ton, por jemi i përgjigjur situatën me masat e nevojshme dhe nuk ka vend për alarm. Bashkimi Evropian ka siguruar rreth 12 ton pajisje mbrojtëse për Kinën dhe gjithashtu po ndihmon me furnizime ushqimore dhe mjekësore. Më shumë se 60 milion njerëz në provincën Hubei po mbahen të izoluar për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të sëmundjes. Ekonomia e Kinës ka pësuar një goditje të fort, pasi një numër shumë i madh investitorësh janë larguar, turistët gjithashtu dhe janë anuluar një numër i madh fluturimesh. Pas panikut nga lajmet e shpëndara në mediat online se koronavirusi po shpëndahet nga kafshët, ka bërë që shumë pronar gjakftot të hedhin kafshët e tyre shtëpiake nga balkoni ose t'i vrasin. Trotuarët janë mbushur nga qenë dhe macat të gjakosur dhe të ngordhur. Rastet të tilla janë hasur në Tianjin në provincën Hebei, aty ku shpërtheu edhe virusi, por jo vetëm pasi qenë dhe macet të hedhura nga lartësit janë gjetur në Shanghai. Organizata Botërore e Shëndetit thotë se nuk ka prova që tregojnë se kafshë shtëpiake, si macet dhe qenë, mund të shpëndajnë koronavirusin. Virusi korona përshkakton probleme me skinës dhe fqinjëve. Qindra punojnë në spitali në Hong Kong, ndërkohë kanë nisur një grevë në kërkim të mbylljes totale të kufive të Kinës, në mënyrë që të ulet risku i përhapjes së virusit. Në Hong Kong janë pezulluar shërbime hekurudhore ndër kufitare dhe tragetet, por stafi mjekësor kërkon një mbyllje totale të kufive. Megjithatë, autoritetet janë shprehur se mbyllja totale e kufive do të shkonte në kundërshtim me këshillat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Rreth 15 raste janë konfirmuar në Hong Kong më të prekur nga koronavirusi. Hong Kongu ka një popullsi prej 7 milion banorësh, është pjesë e Kinës, por mban një autonomi të konsiderueshme. Kufiri funksionon në të njëjtën mënyrë si një pikë kontrolli normale ndërkombëtare. Lajmet që vijnë nga Kina përqendrohen kryesisht te rritja e numrit të viktimave dhe të prekurve nga koronavirusi, por janë të shumta ata që prekën, trajtohen dhe dalin nga spitali të shëruar. Mediat shtetërore kanë publikuar pamjet e 20 pacientëve që brohurisnin ndërsa ishin larguar nga një spital pas shërimit të plot. Video është filmuar në Wuhan, epiqendra e virusit. Javën që lan pas, një pacient 23 vjeçar në provincën e Shanxi doli në televizion shtetërore si personi i parë që kishte fituar betejën me virusin në provincën e tij. Falenderojmë kolegët që e realizuan këtë kronik inkës për emisionin Provita dhe ne kështu bashkërisht pam se si Organizata Botërore Shëndetësisë komenton gjendjen me koronavirusin dhe gjithsesi cilat masa parandaluese janë duke i marrë shtetet e jashtme. E në ndërkohë, tani ne kthehemi në vendin tonë se si është gjendja me këtë epidemi e cila është jashtë vendit tonë, por me gjithatë edhe vendi jonë është duke marrë gjitha masat dhe është në gatishmëri eventualisht nëse preket ndonjë qytetar qofti vendeve fqinja ashtu edhe tek ne. Riona, fillimisht do thotë, nëse eventualisht keni çka të shtoni pas kësaj që e dëgjuam bashkërisht, do të thënë, qoftë për numrin e vendeve të prekura, qoftë për masat parandaluese, po me theks të veçantë për burimin, do të thënë, e infeksionit. Ende kemi të paqartë, po jo, nëse nuk gaboj. Okej, faleminderit se vdi e për ftesën. Atëre, siç e kanë, do të thënë, ishte një përmbledhje shumë adekuate dhe në pak minuta ishte një histori që e përfshiu të gjithë situatën në botë. Por sa u përket numrave, nuk është besoj adekuate të flasim, sepse nuk bëhet fjalë për një gjendje çfarë po ndodh në Maqedoni dhe ne të dimë të saktë numrat nga inteligjenca jonë epidemiologjike ose nga institucionet epidemiologjisë. Do të thënë bëhet fjalë për numra që në Kinë, në shtetet e tjera, që pa paraforsisht rastet e konfirmuara, rastet e pacientëve nën hetim, më thënë që vazhdojnë të ndryshojnë në çdo minutë. Megjithatë, bëhet fjalë për një gjendje serioze dhe vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë e ka deklaruar si një gjendje të jashtëzakonshme me nivel global. Për mendimin tim, ajo ka me, do të thënë, gjendje jashtëzakonshme me nivel global, nga ana që ka vënë të gjitha shtetet duhet të jenë në alarm për të në alarm vigjilence për të kapur dhe për të detektuar sa më herët rastet. Tani i bie të kthehemi te virusi, çfarë është ky virus? Se është edhe ju shtuam këtu. Atëre frika dhe paniku që qëndron në të gjithë popullatën në mbar botën është pikërisht aty se nuk dihet për çfarë virusi bëhet fjalë.
Koronavirus e ka marrë emrin korona sepse në mikroskopin elektronik është parë një strukturë virale që ka formën e një kurore. Prandaj shkencëtarët ja kanë vënë emrin koronavirus dhe është zbuluar rreth viteve 60. Në përgjithësi është në këtë familje ka shumë viruse që është parë në studime në pak studime që shkaktojnë infeksione të lehta respiratore ose të traktit gastrointestinal. Por kjo familje e këtyre koronaviruseve u bë e njohur pikërisht me SARS-in. Në vitin 2003, ai ishte një lloj virusi i kësaj familje që kishte një lloj karakteristike gjenetike që shkaktoi si që patë dhe numrat, do më thonë në një epidemi dhe pikërisht e kishte originën në Kinë gjithashtu. Me gjitha të mbaroj... virus vdekje prurës, apo jo, patëm edhe mjaft numër? Kur flasim vdekje prurës, të gjitha viruset deri diku janë vdekje prurës. Dhe edhe gripi, për shumull, është vdekje prurës. Për dalon në gripi se edhim se flitet me kemi edhe vakcina, shkallën i mortaliteti. Për shumull, SARS-i, si që than edhe dokumentacionet e tregojnë edhe organizata botërore të shëndetësisë, unë faktikisht ndjek normalisht në për media mund të ketë edhe informata që të keq informojnë ose sa janë të vërteta nuk dihet, por unë gjithmonë referohem në revistat mjekësore Lancet ose Britanike, në ato revista që janë, dhe më thëmë, publikojnë të dhëna relevante nga studime që janë bërë nga observimet e SARS-it, të MERS-it dhe pikërisht të në ditët e sotme për koronavirusin. Domethënë, ai nga një kurb, domethënë të shfaqjes së personave të infektuar, të konfirmuar prej koronavirusit, në të ri edhe SARS-it, domethënë numri i të prekurve dhe të nga SARS-i që u arrit për 6 muaj, për koronavirusin është arritur për pothuajse, domethënë në një muaj. Sa ka domethënë që nga 31 dhjetori deri tani. Me një fjalë, domethënë bëhet fjalë për një virus që shkakton një sulm të shpejtë të në traktin e sipërm respirator. Tani, se si është gjendja klinike, normalisht të ne i referohemi... Dalim dhe ne, do me thonë, doktore, gjithse si në gjendja klinike, dhe ma mërmenja që më ndoshta... Se është e frikshme, do me thonë, sepse në përgjithësi këto sëmundjet respiratore fillojnë me rinore, do me thonë sekreto hundës, pasta fillon me pak temperatur, ky virus ka, është zbuluar se ka një periud inkubacioni nga 2 deri në 14 ditë, dhe pasta e shkaktohet me njëherë me sulm të pneumonisë, që prek rrugët e poshme të sistemit respirator. Do me thënë, nuk e ka të fazën që gjendja fillon e lehtë, pastaj agravohet. Dhe kjo të themë është në bazë të disa deklaratave ose publikimeve që janë bërë për shumë për 100 rastet e para. Edhe pjesa më e madhe e pacientëve kishin pneumoni bilaterale, dhe shumë pak për tyre kishin në rrjedhje të hundëve ose që kishin raportuar dhimbje të muskujve apo dhimbje të fytit. Në përgjithësi në pneumonitë klasike... Simptomat të cilat në një mënyrë apo tjetëri kemi edhe tek virusi i gripit, apo jo, sa viruseve tjera? Dhe me thënë, në ato infekcionet e tjera virale, dhe me thënë 70% e pneumonive në këtë periud shkaktojnë nga viruset. Si që thatë juve, për shumë, një gjëndje shumë serioze është e gripit. Në nivel global, për shumë, të prekurit nga gripi dhe numri vdekjeve nga gripi është më i madh. Por kjo ka një gjë karakteristike për koronavirusin, sepse akoma nuk dihet se qëfar agresiviteti ka. Ajo që është zbuluar... Nuk e dimë dhe qëfar e shkakton, se si kur ta dinim se qëfar e shkakton më mërmenja që do gjindesh të edhe... Në përgjithësi viruset egzistojnë, kanë egzistuar dhe ata qarkullojnë nga një vënd në një vënd tjetër. Këta koronaviruset kanë qënë karakteristik... Shkash për kemi viruset e reja, doktore ishë? Shkenca ka avancuar, dhe me thënë, edhe informacioni shpërndajet shumë shpejt, më thëmë vazhdimisht kanë egzistuar viruset dhe do vazhdojnë të egzistojnë. Koronaviruset i përkisnin, dhe me thënë, i përkisnin, ishte në objekt studimi veterinarve, sepse kanë qënë viruset karakteristik të kafshëve që qarkullojnë në për kafshë, në për lakuricët e natëve, në për farmat e ndryshme dhe ka qënë një goditje rëndë ekonomike për fermerët, sepse
kafshët ngordin prej... Kujtohet gripi shpezeve, ju kujtohet kur filluan të asgjësojnë shpend? Po ka, do me thënë, në momentin që gjendet burimi, atere, kjo është gjithë lufta, do me thënë, gjithë andej... Sa kosit pas jush eventualisht tani për... mund të presimi, ndjekni këtë situatë, me gjithse në emision po, e dini se ishin të tuar, do me thënë, edhe infektologe dhe epidemiologe dhe përfaqësu institucioneve tjera, për... Por ja që sot... Gjendja e alerti tani në nivel global është që të gjithë studiusi, do me thonë, në të gjitha shtetet, ato i virusin që e izolojnë, për shumë në Itali, është izoluar virusin nga pacientët, edhe ata krasojnë ato pak, pikpamjet gjenetike të gjithë pacientëve dhe kanë parë deri tani që këto pema gjenetike virusit është identike. Dhe kjo e bëjnë, do me thonë, që ka ardhur nga një burim i njëjtë. Do me thonë, i lidhin epidemiologët nga ana epidemiologike. Mendohet që kanë qarkulluar në për... Po, përmendin gjarprin dhe lakurit... Po, atë, atë duat të arri. Por jo edhe kafshat shtëpiake, si që janë jare kronika që nuk e kanë zbuluar, nuk e kanë konfirmuar. Do me thonë, bëhet fjalë që ky virus i përket lakuritëve të natës. Por mendohet që lakuriqet e natës kanë kapur një lloj kafshe tjetër, dhe ajo kafsha tjetër ka qirkulluar në atë tregun egzotik të framshëm të Wuhanit dhe prej atyre janë infektuar njerëzit. Mendohet gjithashtu që virusi, sepse lakuriqet e natës aty kanë ekzistuar vazhdimisht janë të pranishëm rreth njerëzit, por nuk kanë shkaktuar më përpara vdekje ose diçka të tillë. Domethënë, i bie që ka pasur një mutacion në këtë lloj virusi dhe ka kapërcyer tek njeriu. Gjithashtu është treguar tani që virusi transmetohet nga njeriu te njeriu nëpërmjet rrugëve të frymëmarrjes, domethënë nëpërmjet sprukave. Prandaj është edhe më i rrezikshëm apo jo? Po, kjo është e rrezikshme për mënyrën e përhapjes. Rasti i tillë ishte klasteri i pacientëve nga Gjermania. Domethënë në histori ky është një rast sepse në fillim të një virusi të ri, të një ose mundje të re që shkaktohet, gjëja e parë shkaktohet është të zbulojmë se në çfarë mënyre përhapet, në mënyrë që të marrë masa për kontrollin e shpërndarjes së infeksionit. Në rastet nga Gjermania, do të thonë ishte një histori e tillë që një biznesmen nga Kina, pikërisht nga Wuhani, kishte qenë në Gjermani, pasi u kthye në Kinë, ajo shkaktoi, ju shfaqën simptomat respiratore dhe pas disa ditësh unë konfirmua që ishte pozitiv për koronavirusin. Disa ditë më vonë, një personi që ishte në kontakt me këtë zonjën nga Kina, u shfaqi simptoma dhe pas disa ditësh unë konfirmua rasti që ishte me koronavirus. Ndërkohë që dy personat të tjerë që s'kishin kontakt me zonjën nga Kina, u shfaqën simptoma dhe ishte me koronavirus. Ky është një rast që tregon që virusi transmetohet përmes kontakteve. Që virusi transmetohet në mënyrë respiratore. Megjithatë tani po flitet dhe po vazhdohen observime për të parë nëse mund të transmetohet në rrugë fekale orale e kështu të tjera. Megjithatë janë në vëzhgime sipër. Ajo që është për të që të gjitha mediat edhe ekspertët mbarë botës që e vlerësojnë si shumë pozitive, është sepse ka një bashkëpunim në një nivel shumë të lartë shkencor, si të autoriteteve kineze, ekspertëve kinez, por edhe të bashkëpunëtorve në të gjitha organizatat e tjera shëndetësore në shtetet e zhvilluara. Çfarë do me thënë kjo? Kjo do me thënë që të gjitha arritjet që ata kanë në çdo ditë që kanë arritur, do të thonë të reja, i bën publike në databaza të ndryshme, në mënyrë që organizata të ndryshme të ndihmojnë edhe të mendojnë të vazhdojnë, do të thonë kërkimet për studimin e virusit më shumë në mënyrë që të gjejnë se si mund ta parandalojnë edhe nëse është e mundur të prodhojnë ndonjë vaksinë apo substanca ose medikamente që mund të ndalojnë ose të kurojnë deri diku situatë, do me thënë virusin. Në faktikisht, viruset nuk kanë ilaç, do me thënë, nuk ata ashtu janë të ndërtuar që maksimumi që mund të bësh është të pengosh
se virusi që të shkaktoj një sëmundje në organizmin e njëriu, duhet të ketë atë receptorën edhe që të lidhet me qelizën e përshëmull të pulmoneve, ose qelizën e organizmit. Dhe tani përbëhen studime në nivel shumë të sekuencionimit apo genetik që të shikojnë, për më thënë, se çfarë karakteristikash, çfarë proteinash ka ky virus në mënyrë që të gjejnë medikamentet që pengon lidhjen e virusit me qelizat e organizmit, ose nga ana tjetër të prodhojmë vaksinën, sepse mbrojtja më e mirë për sëmundjet virale është vetëm nëpërmjet vaksinimit. Po, edhe për masat të tjera që... Dalemi ne, juftuam që sa do ndoshta mund të na duken informacione që ndoshta i dim të lehta për t'i bërë, me gjithat janë shumë të rëndësishme mbajtja, para se gjithash higjienës personale, kontakti, kështu me radhë, por do doja të ndalemi edhe një qik tek informacione që i dëgjuam, do me thënë bashkë, ajo që më ra në sy është se patën pacient të cilë, do me thënë, kishin kaluar, ishin trajtuar dhe kishin dalë nga spitali. Po, do të thotë kjo se kanë qenë të prekur, po e kanë kaluar shumë lehtë. Do të thotë kjo se ndoshta kanë pasur imunitetin më të fortë, ndoshta nuk kanë pasur sëmundje kronike apo. Në përgjithësi viruset, domethënë, në përgjithësi viruset, domethënë ose sëmundja tek pacientët varet nga gjendja imunitare e çdo personi. Juve, siç e thon edhe shifrat, janë prekur rreth 13.000 pacientë, domethënë të konfirmuar me koronavirus. Ama nuk kanë vdekur 13.000 persona. 360 persona, domethënë lart e poshtë, ato janë numra që vazhdimisht variojnë, por të thash si që përmonda nga një studim që është bërë që është publikuar në Lancet, në një revistë shumë prestigjioze, kanë treguar që më shumë se 50% e rasteve kanë qënë me komorbiditet, do me thënë kanë qënë të sëmur kronik. Një pjesë shumë e madhe kanë qënë duhan pirës, do me thënë bëhet fjalë për një prekje të pulmoneve dhe gjëndja pulmoneve e më pashme ka rëndësi në menaxhimin e një infeksioni, qoftë prej koronavirusit, qoftë prej gripit, ose qoftë prej në një virusi tjetër. Kam pasur të sëmur kronik me hipertension, dhe nga të gjithë këta 99 persona, më thënë 11 për e tyre përfunduan me vdekjen, më thënë rreth 11% e rasteve. Pa dyshim, dhe më thënë që virusi prek më shumë nga këto shifra që kemi parë dhe nga këto publikime, që edhe pse është një kohë e shkurtër, kanë arritur autorët që përveç asaj punës së lodhshme për menaxhimin e situatës, kanë gjetur kohë që vetë i publikojnë në mënyrë që të shpërndahen informacione. Kjo është një prej mënyrave të bashkëpunimit. Doktorish, me qenë se po flitet për këtë virus mjaft shumë, tani rrjetet sociale e bëjnë të vetën dhe më merr mendja që të gjithë ata që udhtojnë ose planifikojnë të udhtojnë qoftë në këto vendet ku kemi raste siç është për shembull nëse nuk gaboj Franca, Anglia, Spanja, Italia, Gjermania, Suedia ndoshta duan të udhtojnë apo jo, ndoshta kanë pyetje, sqarim duan të sqarojnë ndonjë dilemë, linja telefonike do jenë të hapura, regji ju lutem, e në ndërkohë ne vazhdojmë me çështje tjera dhe një çështje tjetër që kisha dashur domethënë të sqaroni këtë dilemë rreth kafshëve shtëpiake. Tani ti mbajmë macat në shtëpi patjetër, patjetër domethënë neve si të veprojmë që është vdije, domethënë edhe pse organizata botërore e shëndetësisë kanë deklaruar një gjendje të jashtëzakonshme me nivel global, nuk do të më thënë që ne për momentin jemi në një gjendje shumë të rëndë. Do të thënë gjendja është fakt që është e rëndë në Kinë, në atë provincën e Hubeit edhe në Wuhan. Do të thënë normalisht atje situata është më e rëndë sepse atje janë numri më i madh i të prekurve. Do të thënë virusi e ka burimin atje. Kush është? Akoma nuk dihet, nuk është e konfirmuar. Ka hipoteza të ndryshme, por ekspertët deri tani nuk e kanë deklaruar që është macja apo është. Po nëse marrim parasysh faktin se biznesi vetë vetë në çarkullimi i lirë qytetarëve megjithatë ne duhet të jemi dhe sa duhet domethënë këtu ne të kemi konsiderat këtë.
Gjeografikisht, neve jemi shumë larg prej Kinës. Fakti që është një gjendje jashtëzakonshme është për t'i dhënë seriozitetin e duhur dhe pikërisht për në gjithë këtë botë, domethënë ka sisteme shëndetësore më të zhvilluara, ka sisteme shëndetësore më të dobta. Edhe ku jemi në shtet? Ajo, domethënë janë analizat të tjera, po unë nuk them që jemi për të mburur, domethënë. Të gjitha shtetet kanë bënë pjesë, domethënë kanë një regulatore për shëndetin ndërkombëtar. Dhe edhe Maqedonia është pjesë e kësaj regulatore, e rregulloreje, edhe ata kanë nënshkruar dhe kjo do të thotë që ndjekin disa protokolle të ngjashme me të gjitha shtetet, domethënë në këtë aspekt neve dhe Maqedonia dhe Instituti i Shëndetit Publik i merr vazhdimisht informacionet prej organizatës botërore të shëndetësisë, prej CDC-s apo prej CDC-s, domethënë ata nga mënyra organizimit edhe të lëvizjes edhe të ndjekjes, domethënë të pacientëve ose të udhëtarve, unë besoj se i marrin të gjitha rekomandimet prej organizatës botërore shëndetësisë. Çfarë do të thotë? Në qoftë se është domethënë rekomanduar që në aeroport duhet të ketë një kamera, atje ka një kamera, ka një kamerë termale, ka një ekip që sipas informacioneve rekomandimeve e bojnë punën e tyre. Atje kemi tani më 24 orë ekipe kombinuara me mjekë nëse atje, nuk ka bojë epidemiolog. Përveç është e nevojshme kjo apo jo doktorish? Faktikisht e kanë vendosur që do ndjekin udhëtimet prej fluturimet prej Dubajit dhe prej Istanbulit sepse ato kanë lidhje direkte me Kinën. Domethënë qëllimi është tani me kapacitetet që kemi është të detektojmë sa më herët rastin e parë, edhe pse shanset janë të vogla, por përsëri ekziston. Ajo që është që e bën kamerën për shembull jo shumë efikase është për shkak se virusi ka një periudhë të gjatë inkubimi, që është nga 2 ditë deri në 14 ditë. Edhe në këtë periudhë nuk mund të detektohet apo jo? Nuk mund të detektohet, ama personi është infektues. Do të thonë infekton të tjerët pa ditur vetë që është, edhe bartës, ama është edhe kontagjioz. Do të thonë infekton të tjerët pa ditur që ai vetë është sëmur. E këtu është rreziku më i madh, doktoresh, prandaj edhe nuk mund të paraqiten rastet e para në vendet fqinje apo larg qoftë edhe këndej, po ja, ju jeni të gatshëm apo jo, dini si veproni po institucionet kompetente. Domethënë, ne duhet të gjithë jemi të gatshëm se një sado një sistem shëndetësor të jetë i fortë, nëse nuk ka bashkëpunim prej popullatës, atëherë është e pamundur. Kthehemi tek popullata, doktoresh, këshillat më praktike, ju lutem tani. Deshëm apo jo, udhimet i bëjnë. Domethënë kush jo, si qoftë na ama dhe organizata botërore e shëndetësisë nuk ka deklaruar që duhet të mbyllen kufit ose duhet të ndalohen. Normalisht, edhe personalisht nuk do i rekomandoja dikujt të shkonte në Kinë, ama nuk ka asnjë problem të shkojë në Itali, në Greqi, në vendet e gjitha vendet ka probleme se nuk dim si të sillemi, apo jo, se aty nuk shkojnë vetëm ne, ose nuk shkojnë vetëm qytetarët e vendeve që nuk janë të prekura, por shkojnë gjithë megjithatë, të gjitha rastet që janë tani nëpër këto shtete janë raste të importuara dhe nuk janë nuk është për shembull në rastet në Gjermani përveç atyre 4 rasteve, domethënë edhe ajo ishte në fillim kur nuk flitej shumë për koronavirusin. Domethënë tani ndiqet situata dhe të gjithë janë të alarmuar. Ndesha të them që tashmë janë prodhuar edhe teste diagnostike, domethënë imagjino për një muaj, për rreth një muaj bie, domethënë nga 31 dhjetori kur u shfaq klasteri me pneumonitë prej Wuhanit, që bëi fjalë për një virus të ri, u arrit që u izolua virusi, u bë sekvencionimi, u prodhuan testet diagnostike. Më thënë, kjo për mendimin tim është një risi dhe është një bashkëpunim shumë i shpejt. Në Kinë, për shumë, u ndërtuan dy spitale të mëdhaja, për deri sa ata kanë ndërtuar dy spitale të mëdhaja, i bie, domethënë që ata e din që situata atje mundet të keqësohet. Megjithatë, siç e keni dëgjuar nëpër lajme, disa vende kanë pezulluar fluturimet e tjerë. Ose i kanë reduktuar, do me thënë, ka dhe një gjithë tani për sa kam lexuar për familjen e koronaviruseve. Janë bërë disa studime me grupe të tjera të koronaviruseve që nuk shkaktojnë sëmundje të rënda tek njerëzit, edhe është parë që këto koronaviruse e duan më shumë temperaturat e ftohta. Në me thënë, gjatë dimrit mbjetojnë më shumë në hapësirat e jashtme,
në të gjitha llojet e sipërfaqeve, mundet t'i kalojnë në 3-4 ditë, kurse gjatë temperaturave të nxehta janë më të ndjeshme. Në me thënë, në për momentin koa është në favor, por me ardhjen e verës mundet edhe të ndikojnë kushtet atmosferike. Me gjitha të, si që potencova, jemi vazhdimisht në ndjekje të risive, të publikimeve zyrtare, dhe gjëndja është shqetësuse, por ne nuk duhet të jemi në panik. Do me thënë, për mendimin tim, për situatën që jemi tani, ne më shumë duhet të shqetësojmi për gripin, se sa për koronavirusin. Edhe sepse për grip kemi raste pozitive, në nivel global, vdekje dhe të prekurit për gripit janë shumë të mëdhaja, shumë të mëdhaja se koronavirusi, me gjithatë, edhe ajo që varet pavarësisht të gjithave, e keqja ka ardhur dhe tani hajde si ta menaxhojmë. Nuk duhet panik, vetëm duhet të kemi një ndërgjegjësi më të lartë se si duhet neve të sillemi me veten tonë. Dalim edhe ne edhe tek ajo që zakonisht shpesh edhe apo jo bëjmë shaka bashkë, qoftë edhe në emision kur thoni unë jam doktor që them laj duart tek sumer radh, por për atë aty ka fundi emisionit për këshillat edhe mënyrën e parandalimit. Tani doktoresh, kthehemi pak tek gjendja reale tek ne, me gjithse thash, pares më ndërprejt, se ishin tëftuar këtu edhe drejtor të institutit shëndetit publik, po edhe qendrës shëndetit publik, infektologi, kështu me radhë, po ja që kjo e hënë, disi nuk nashkoj ashtu që se cili dikundi ishte, se cili ishte me agent të ngjeshur, apo nuk ishte këtu në vend, por ja që fatmirësisht që kemi juve dhe e di se ju jeni aty një person ndër mjaft me rëndësi. Në qendrën e shëndetit publik. Se aty grumbulloni edhe të dhënat, edhe jeni në kontakt, do me thënë, me ekspertët tjerë dhe gjithë shka që na duhet mund të na sharoni apo jonë këtë drejtim. Testet, reagensat, ju thatë se kanë filluar, po ne nuk i kemi, po? Në shiko, tani. Ato të thotë kjo se tani nëse paraqitet rasti parë, doktoreshë, ne duhet presni ato reagensa. Jo, ajo është e menduar edhe është e gjetur një zgjidhje. Tani, përsa i përket informacioneve që kam, tani bëhet fjalë për reagensa me qëllim epidemiologjik. Do me thënë, këto reagensa nuk shiten që çdo institucion mund t'i blej. Edhe pse jam në qendrën e shëndetit publik, edhe pse një mirë problematikë, të gjitha këto testet, për, do me thënë, testimet për koronavirus, janë e drejtë ekskluzive e institutit të shëndetit publik, sepse ata janë në laboratorin e virusologjisë. I kemi në vendin, po, e kanë, do me thënë, edhe diagnostikën molekulare, ata janë të mirë organizuar, normalisht, epidemi, do me thënë, janë në laborator referent për këto lloj sëmundje edhe janë në bashkëpunim me Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Do me thënë, i presin që testet është çështje kohe të arrin aty. Duhet një, jo çdo lloj laboratori, kam fjalën, jo çdo lloj laboratori mund ta bëjë këtë gjë, sepse nuk e ka këtë lloj infrastrukture. Do me thënë, laboratori për diagnostikën molekulare është ka ato kriteret e veta, të masat mbrojtëse të veta dhe nuk është rutinë, do me thënë, ai laborator është për ato qëllime që përveç të tjerave është shërben për diagnostikimin e viruseve për qëllime epidemiologjike. Do me thënë, laboratori ekziston, personeli ekziston, është mirë i trajnuar, sepse aty kaloi pandemia e gripit, nëse ju kujtohet në vitin 2009, do me thënë që ishte një mase shumë të madhe, kur gjithë, do me thënë, me një kolitje përfundonin të gjithë në laborator, është që shtjekohet dhe për momentin, si që deklaroj dhe ministri, derisa të vinë reagensa, do bëjë transporti i materialeve për në shtetin fqinjë në Nishë. Në me thënë, në kjo... Kërkom kjo më tepër kohë, doktoresha, humbim kohë këto për të diagnostikuar. Po jo, e para punës, jo të gjithë personat që kanë një kohë... Ose rast potencial, tani më zdel që... Imagino se vdije, kur bëhet fjalë tani, imaginoni tani në jemi në sezonin e gripit. Në me thënë, unë nuk kam bërë një analiza, ma ma merë mëndje, që shumë edhe spitale, do me thënë, edhe qëndrat shëndetësori janë të... doktorët atje mund të trajtojnë shumë me qindra, le të them,
me shenja të vështirësisë në frymëmarrje. Për shembull fëmijët e vegjël tani kanë koll, kanë vështirësi në frymëmarrje, mund të kenë vështirësi në frymëmarrje, mund të kenë pak temperaturë, bronkopneumoni, bronkopneumoni, domethënë ato janë sëmundje rutinë. Imagjino tani se cilë për cilëre të diagnostikoj për koronavirusin. Atëri, lutem, si dhe e selektojnë, si këto e selektojnë tani, si e selektojnë tani, mjeku familjar, pa kem qartë dhe një shikuesi të pa tjetër, një prind për fëmijën e vetë, ose një pacient, në momentin që nuk ndihet mirë, gjëja e parë shkon tek mjeku i familjes. Nuk mund të shkoj direkt në klinikën infektive, apo diku më lartë nga frika për koronavirusin. Të shkosh në një spital më të avancuar, rezikon, dy ndjen edhe fitimin e një virusi që se ke. Do me thënë, gjëja më e mirë është të ndiqet regulli tek mjeku familjar. Pastaj mjeku familjar normalisht i bën atë vlerësimin e gjëndjes aktuale të pacientit dhe a i orienton pastaj tek mjeku specialist i nivelit më të lartë. Normalisht pretendohet që këto teste për koronavirusin të përdore në rastet shumë të rënda, mendoj me komplikacione, për shumë me pneumonit që kërkojnë hospitalizime, në rastet që infektologët, pa tjetër që duhet ata ta kërkojnë këto test, infektologët mund të bëjnë prej personave që kanë pasur një histori udhëtimi me shtetet e huaja, qoftë me shtetet për rreth, qoftë me Kinën në mënyrë indirekte, tani, është çështja aty, domethënë që çdo lloj mjeku, çdo lloj ai kanë mjekët duhet të sugjerime se çfarë ose ndonjë lloj pyetësori si diku. I keni siguruar edhe patjetër i kanë mjekët që merren me pacientin institucionet nga se edhe instituti që ndihmon. Ajo është pas edhe Riona Munde doktoreshat na flet edhe për institutin si diku keni qenë me vite aty. Kjo është normale, domethënë kjo është normale, është rutinë tek epidemiologu, domethënë është edhe informimi i mjekëve, domethënë bëhet një pyetësor epidemiologjik edhe qëllimi është të raportojnë. Më thënë, imagino, nuk mund të raportojnë gjëllë pneumonie, ama të gjithani, kur flitet gjithandej për koronavirusin, atere, pyetje, një pyetje, për shumëll, a ke udhëtuar jashtetit, a ke kohë që në ke ardhur jashtetit, në më thënë, noset të tila, janë çështje të anamnezës tani. Më thënë, edhe kjo është pikërisht qëllimi i alertit ndërkombëtar që të arrihet të jepet rëndësi ose të jepet serioziteti i duhur kësaj sëmundje, sepse akoma nuk është e njohur në mënyrë që ta detektosh herët edhe ta izolosh rastin. Kjo është që i gjithë qëllimi i... Do me thënë, u alem në mjekut am ose mjekut familjar tjetër, të na përqet situatën. Pa tjetër, për mendimin tim nuk është në benefit të pacientit që të orientohet dhe të bëjë direkt panik për koronavirusin në Maqedoni. Përveç nëse ka qenë në vendet e prekura. Pa tjetër nëse ka qenë ai në ka udhëtuar në vendet e huaja dhe dyshon për diçka, atëherë është shumë në rregull dhe duhet që të raportoj tek qendra e shëndetit publik, tek epidemiologët tan, që ata ta marrin në konsiderat të bëjnë pyetje, mundësisht të bëjnë testet atje ku duhet, po edhe në izolim, do me thënë ka dhoma izolimi, A është herë, doktoresh, nëse ju pyes për shemë qka nëse eventualisht kemi rastin e parë, si do veprojnë institucionet relevante, do me thënë, duke filluar nga instituti juaj, nga Ministria Shëndetësisë, nga Klinika Infektologjisë? Unë besoj se institucionet do funksionojnë si që kanë funksionuar, sepse normalisht e bëjnë procedurën e tyre. E marrin në konsiderat, e kanë dhomat e izolimit, e tjerë. Çështja nuk është se si do funksion institucionit, sepse kanë kaluar edhe epidemitë të tjera, për shumë si që përmonda pandemija e gripit ishte e madhe, dhe më thënë në virusologi, unë kur kam punuar atje, kemi punuar me tre turne. Çështja është si do reagojnë populata. Dhe kjo është, dhe më thënë, gjëja kryesore dhe qëllimi e misioneve nuk është që të regulojmë institucionet shëndetësore sepse janë ato që janë.
që është jashtë në këtë infrastrukturë që kemi, ne si populaci do adaptohemi. Jo, rastisht se tani thashë në fund do na vinë këshillat e juaja që janë drejt për drejt me patjetër me qytetarët, por nuk mund të mos dim për shkak se çfarë bëjnë institucionet. Prandaj po them, e bëjnë në mëkan institucionet apo jo? Në institucionet, nëse mbase të tjerët nuk janë këtu, ja institucioni juaj. Patjetër, do të thënë çfarë është karakteristikë, do të thënë nëse në qendrën e shëndetit publik, do të thënë janë epidemiologët e terrenit që normalisht merren me me dhe me të dhënat e pacientit dhe orientojnë drejt epidemiologëve të institutit shëndetit publik. Ata i kanë ato algoritmat, protokollet të rekomanduara dhe të marra komplet nga organizata botërore e shëndetësisë në kuadrin e kësaj që thash rregullore ndërkombëtare e shëndetit. Do me thonë, të gjitha guideline-et, të gjitha protokollet janë tashmë të dizajnuara të kontrolluara, të ushtruara teorikisht, se si do jetë situata për vendin ton, kur të vi virusi, unë them, ishala nuk vjen, sepse sa do kemi në kapacitet të ndërtojmë spital për dy javë, unë nuk e di. Sa po, në branda e kjo i di, dhe me thënë, është më mirë të mos vi, është më mirë të mos vi, presim dërtimin e një spitali, e pra, do me thënë, kid, që është nëse është pyetja, do me thënë, a i kemi në kushtet që ka Kina, nuk i kemi në kushtin, në qëfar aspekti. Unë atë nuk jo pyrë se e dim, doktor, është, po qëfar kushtet kemi, ne, a jeni të gatshme, sa do kudo, jo, jo, se po të marim në, shko, tani, në raste, tek tuk vënde edhe në kinke problematika dhe vënde të tjera. Unë po flasë e para punës nuk e kemi mentalitetin që i ka ai popull, imagjino të izolohen 20-30 milion njerëz. Neve nuk mundemi, nuk e kemi mentalitetin që mund të izolohemi. Për mendimin tim, duke parë nga mentaliteti i popullit, do më thonë, mund të shkoj, vdish nga virusi, ka që kishte të shkruar, edhe mbaroj. Ka shumë punë, do me thënë, duhet të rritë ndërgjegjësimi, do me thënë që ne mund të parandalojmë. Ju gjithsesi në këtë emision do na thoni se si ne të ndërgjegjësohemi, se si të veprojmë, si tani dash për shembull të parandalojmë, të mos përsëritemi gjithnjë, do me thënë, faculetat, laljet, po jo, këto janë shumë e rëndësi, do me thënë. Tani po flitet për një gjë që edhe mediat e kanë bërë të tyren, edhe në të vërtet, gjithve na vjen pak frikë se çfarë është ky virusi, por unë përsëri po edhe ajo që është më e frikshme, më serioze është se që i bën shqetësuese është se nuk ka vaksinë. Do të thonë, nëse do kishte një vaksinë, do marrësh vaksinën edhe normalisht do përmirësohej situata. Por le ta marrim për shembull para ca kohë ndodhi epidemia e morbilit. Do të thonë nuk është e nevojshme të ndodhi një epidemi. Vaksinat e morbilit i kemi pasur, edhe nuk i kanë marrë. Ka pasur shoqata. Tash për gripin kemi, po jo të gjithë marrin që kanë nevojë. Pse duhet të presësh diçka të keqësohet, edhe ti të kthesh pas në vaksinat, në masat parandaluese kur tashmë i ke pasur. E marrim për shembull rastin e gripit. Po? Në rastin e gripit vaksina ekziston. Jo të gjithë marrin. Ekziston edhe plani për të marrë vaksinat vitin tjetër, varet se sa harxhohet brenda vitit, sepse siç e dini ato përbërjet e vaksinave ndryshojnë çdo vit, nuk mundet vaksinën e si vjetshme ta përdorësh vitin tjetër. Kemi ashtu 3-4 valente kështu me radhë, ashtu siç buton edhe virusi apo jo. Valente 4 valente i kam antigjeni virusit nuk është i njëjti, prandaj bëhen këto në studimet e virusit që qarkullon çdo vit në mënyrë që të zhvillohet vaksina për vitin tjetër, edhe ka treguar të ka të reguar të me thonë që është efikase. Edhe kjo që të thotë, marrësh vaksin nuk do thotë që zë sëmuresh, po ti mund të menagjosh sëmundjen deri në atë pikë sa s'ke nevoj të shkosh në spital. Ose, nëse shko në spital, nuk do arrish në reanimacion, se virusi i prek njerëzit, ama disa e menagjojnë në kushte shtëpiake, disa e kanë gjendjen më të rëndë dhe ka nevoj për një terapi suportive, për shembull kush ka temperaturë merr medikamente për temperaturën, për dehidrojë, mos dehidrojë vitaminë e kështu me radhë. Kurse rastet të komplikuese janë ato që duhet të futen në intensiv, edhe që përfundon me eliminim edhe me heqje të funksionit të gjitha organeve. Do të thonë këto janë rastet më Eventualisht, as pak nuk ndihmon
vaksina kundër gripit? Po për këto raste? Jo, nuk ndihmon sepse bëhet fjalë për një virus komplet tjetër. Do të thënë është influenca, është një virus që transmetohet në mënyrë respiratore. Klinikën e ka të ngjashme, do të thënë më e vështira është me pneumoni, me këto sëmundjet që me komplikimet pasaj komplikohen njëra pas tjetrës dhe përfundon në vdekje, por vaksina është që t'i japësh organizmit një virus të dobët që nuk shkakton sëmundje në mënyrë që ai të krijoj antitrupa. Edhe kur vjen virusi i vërtet prej natyrës, tashmë organizmi i ka të antitrupa e njef edhe lufton. Do me thënë, trupi është i përgatitur, i ka të ushtrin e vetë që ta luftoj virusin. Kurse në rasin e koronavirusit, nuk i ka ato antitrupa. Ende nuk e njofin apo jo virusin. Me gjitha të bëhet fjarë për shumull që kanë bërë disa studime në Kinë, që për shumull koronavirusit kanë qarkulluar në për këta lakuriqet e natës dhe nga kontaktet vazhdimisht që kanë pasur me njerëzit ose nga ajri tjera, një pjesë e popullatës kanë qenë si të imunizuar, sepse nuk ka qenë ai rasti, domethënë kanë pasur një farë imuniteti. Megjithatë, këtu bëhet fjalë tani për një virus që ka një ndryshim mutacion gjenetik dhe lidhet me ato qelizat e organizmit të njeriu dhe me njëherë shkakton një sulm në organizmin e njeriu. Më thënë, akoma janë në studime, por... Po, kjo është kjo njerë për njerë, apo jo? Kjo është kjo, më thënë, njëri në vazhdimisht të ledzimeve, të informacioneve... Ndalimi tani tek ajo që unë e pres, po edhe ju e pritni ma mermenja, që të na sharonit, na informoni mënyrën më të lehtë dhe më të rëndësishme sa i përket parandalimit. A, të fillojmë me personat të cilët kanë ndërmend të thtojnë, pamërësisht tash zyrtarisht, private, kështu me rast, si të sidhen në aeroportet e ndryshme, në për vendet e tjera, në... Dani, bëjt fjalë, do me thëmë, për një virus që transmitohet në mënyrë... Trene në autobusa publik, e kështu me radhë, ku është kontakti më i madhë. Tani, do me thëmë, E pastaj kthehemi në fjalë për një virus që transmetohet në rrugë respiratore. Kjo do të thotë që duhet të evitohen grumbullimet me njerëz. Pavarësisht se ku shkon, duhet të evitosh vendet ku ka të populluar shumë njerëz, domethënë udhëtimet shumë me autobus, megjithatë në Itali për shembull ka dy raste, ishin pozitive. Janë dy raste të importuar, megjithatë, autoritetet atje thanë shkoni, argëtoni, dilni, shkoni në diskoteka. Më thënë, nëse i kthem pas pyetjes që më thatë, si do sillemi ne nëse virusi ekziston në Maqedoni? Ose, edhe unë po të them, në Itali çfarë bën? I virusi ekziston në Itali, e kanë izoluar në Itali, i kanë izoluar personat, dhe më thënë, ai virusi ndodhet në Itali, edhe autoritetet nuk kanë kufizuar asnjë lloj aktiviteti. Domethënë, situata është nën kontroll. Edhe pse ekzistojnë ato diskriminimet, njerëzit kur shikojnë njerëz me fytyra kinezi, kjo është e padrejtë. E padrejtë, thanë edhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe nga... Kjo është e padrejtë, megjithatë personat ndjehen të frikësuar, është nën... Rekull, të zëmë në aeroport, tani, po uftojnë. Në aeroport i kanë marë masat, se cili shtetë, edhe të duash të cilësh ndryshe, atër ata do të orientoj njërë të kalor shtetë. Atër nga tregojë të shine, gjithë nuk jemi në aeroport, nuk e dim shka përdo. Pa tjetër edhe unë s'kam që në aeroport, për e kam fjallën që me sa ndjekim lajmet dhe të rejat, pa tjetër lëvzimja është eksperte për aeroportet. Male, kurse disa të tjerë kanë termometra edhe pa tjetër... Një vetëm atë, doktorish, ju thatë se nuk mund të detektohet nëse personi është tash shumë shpeti infektuar, por larje duerve, përdorimi, ushqimin... Do me thënë, normalisht... 200 persona e në një aeroplanë, se nuk gaboj minimum kemi edhe... Pa tjetër duhet të keni ato maskat me vete, detergjent, do me thënë, ka disa loj disificiencë është për duartë,
një mjet shumë I rëndësishëm që flutë çdo gjë që ndodhet në sipërfaqen e jashtme në organizmin ton janë duart. Kujdes që duart, pasi keni prekur diçka, të mos prekin mukozën e syve, të hundëve dhe të gojës. Domethënë, zakonisht ama me shkon të gjitha, domethënë nuk besoj të ketë ndonjëri që nuk e prek ndonjëherë syrin apo si fut duart në gojë, apo mos të përmend edhe hundën tani. Po, domethënë po. Domethënë tani të gjithë duhet të jenë në një fazë vigjilence, domethënë të mendojnë që duart janë mjeti më I madh dhe kryesori në transportimin e infeksioneve. Pra? Siç e thash, këto viruse gjatë kohës që ne flasim, shpërndahen në ambientin ku ne jetë, në ku ne ndodhemi, edhe me duar ato jetojnë aty për të pak në një dy ditë, besoj, vare të ndryshme janë ato kohët. Vare tani kur dojë analizojnë mirë virusin, ende se kanë. Po, të, nuk besoj se do analizojnë këtë koronavirus, sepse për çështje etike është... Regull. është duha, ma... E kanë vlerësuar edhe për të njëjtin grup. Edhe për bakterit, keni fjallë, për gjithka, struktura, po. Nga struktura, se sa mbjeton një virus në kohët e në vendet e jashme, dheri diku është e publikuar. Në me thënë, nga disa orë deri në disa ditë. Ka disa që shkojnë edhe më shumë deri në javë. Kam dëgjuar gjithandej që përdorni brylla, domethënë kur të shtidhni përdorni bryllat. Këtë eventualisht mund ta përdorni, kur ndodhi për një për shembull në autobus dhe s'keni kohë të nxirrni fasoletën. Ose ne dy tani për shembull nëse eventualisht spontane vije. Ne kemi një fasole, domethënë që unë them që kjo është shumë e rëndësishme që të gjithë duhet ta kenë me vete në vende më të thjeshta për ta nxjerrë. Sepse mund ta kesh në çantë dhe por nuk e ka kohë, nuk e ka kohë, duhet të imagjino të në çantat e femrave asnjë gjë s'mund të gjesh. Domethënë ose te meshkujt që nuk mbajnë fare, pa. Po. Kemi shumë që nuk mbajnë çanta. Po. Domethënë është një telefonat i kem kryesore në dorë, po. Po, domethënë pastrimi I telefonave është shumë I rëndësishëm me alkool, me kjo, domethënë është një mas që duket e thjesht, por për mendimin tim është shumë e vështirë. Pasi mendon që I ke kontaminuar duar, në burimin më të afërt me ujë, me sapun, duhet I lanë. Tani çështja është, a kemi gjithkunda për nesht ujë dhe sapun? Po nuk kemi. Atëre, nuk kemi. Duhet të përmendim të përdorim fasoleta me veprim baktericidi keni në farmaci. Kemi edhe disa, krema, po se disa ato janë doktorisht, mos po bëjmë ndonjë gabim, se shpesh po I shohim madje edhe shpesh edhe unë I përdori, por ndoshta nuk mbije shpesh t'i laj duart, nga se gjatë gjithë kohës në varet se qëfar profesioni kemi në teren, për shumë të preskim loj gjëra dhe nuk ke ku t'i lash po, dhe t'i pasi duart. A mund të me to gjatë gjithë kohës t'i përdori? Po shiko, ato janë për momentin, dhe me thënë në kushte kur je në teren, ose janë, dhe me thënë, edhe kur ti me ju mendoni që I keni duart të kontaminuara të pista dhe pa dyshim po ja, për shembull drejt për autobusit ta zë. Tjetër janë pista duart, atëre do mundohesh që mos të prekësh gojën, fytyrën edhe hundët. Derisa nuk I lajnë. Po, ose derisa të hani ushqim. Dhe në momentin që do mendoni se duhet të hani diçka ushqim, duhet patjetër ato të lahen, domethënë kjo është procedura. Besoj se nuk bëhet shumë, do me thënë në shumë institucione, mos të marim shkollat, do me thënë nuk besoj që bëhen shumë, nuk flitet për këtë çështje, do me thënë, ju se kam bërë në një analizë, po thjesht nga fëmija im kur diskutojmë, do me thënë nuk flitet për kushtet se si duhet të mbahet higjiena personale, sidomos në rast epidemie. Do me thënë, është... Një çështje shumë kryesore është që gjithandej të edhe inspeksioni duhet të jetë më aktiv në këtë periudhë, qoftë në shkolla, qoftë në çdo institucion. Në çdo institucion shëndetësor duhet të bëjë një surveillancë ose një kontroll aktiv. Normalisht ke pasur sapun bie, ama tani nuk ke ose ke pasur letra tani nuk ke. Domethënë në një farë mënyrë kur jemi nën kontroll të dikujt, të bë disa më problema shpesh kemi nëse është çdo herë. Është edhe çështje mentaliteti, domethënë nuk më ka gjetur gjë deri tani, për shkakun do mendoj dikush. Po jam mësuar unë me bakteret, kemi fituar imunitet.
por jo çdo herë është ashtu. Po kjo nuk vlen me për koronavirusin për shkakun, ose ndoshta për gripin. Kur ke qenë në një periudhë që tani edhe më i ri ke pasur një imunitet tjetër, ose ti mund ta marrësh virusin, por personi i afërteje nuk e ka të imunitet për ta përballuar. Domethënë nuk duhet mendosh vetëm për vete. Duhet të mendosh për personat që rrethojnë, mundet fëmia yt ose imi ose dikujt tjetër nuk është në me atë imunitet të fortë që ta përballoj. Domethënë është vazhdimisht duhet të mendojmë të ruajm rrethin ku jetojmë. Eventualisht ndonjë këshill për media, doktoresh. Mos po e teprojmë ballë edhe ne apo jo se duhet të raportojnë, të japim emisione, po të realizojmë emisione me këtë temë apo jo. Patjetër, domethënë se ndoshta tani jeni më të kërkuarit për shembull ju epidemiologët, mikrobiologët, Institutit e kam besoj se çdo media në kur futesh në kohën në këtë periudhë të mos të gripit sezonal, për mendimin tim duhet vazhdimisht të flasin për këtë çështje dhe për mënyrën se si duhet të mbrohemi nga infeksionet respiratore. A duhet një mikrobiolog të flasë, a është një epidemiolog apo është një pediatër, gjithsesi ka mundësi të flasë rolin e vet, më thënë se kjo është një temë që na trajton të gjithëve, askush po flet të tregoj çfarë terapie ka për koronavirusin ose për tjetrin, por nga aspekti personal, mund të tregojnë, të japin seriozitetin e duhur infeksionit. Domethënë, edhe unë besoj se seriozitetit i duhur duhet të jepet në fillim në nivel shtetëror edhe në nivel institucional. Për shumë qoftë në për shembull në qendrën e shëndetit publik, siç e kemi përmendur edhe në emisionet e tjera, mbulon të gjithë territorin e Maqedonisë. Tani jemi në kohë të infeksioneve respiratore, gjëja e parë që mund të kërkojmë është të vinë në laboratorin ton të marrin strisho prej hundës dhe prej fytit. Domethënë, secili pacient është potencial për të infektuar një personin shëndetësor. Domethënë, duhet gjithandej të ketë doreza, të ketë maska, në çdo moment të ketë sapun me letra për të fshirë, edhe disificiens për duar, deri ti ku i kanë, por duhet vazhdimisht të ketë, të flitet për këtë çështje. Është qoftë edhe rikujtim, qoftë edhe kujdes, do më thënë, është e nevojshme. Dhe roli medjave është për mendimin tim shumë i rëndësishëm. Doktoresh, ishte kënaqësi që ju kemi sonte në Provita. Besoj se patën shikuesi çfarë të dëgjojnë nga ju dhe eventualisht nëse i zbatojnë rekomandimet që i dhatë sonte, besoj se do jemi mirë. Besoj se nuk duhet të shqetësohen, të vazhdojnë në aktivitetet e përditshme. Por duke i larguar më shpejt. Duke ruajtur veten edhe të tjerët. Faleminderit, doktoresh. Infeksioneve. Faleminderit. Lutem. Faleminderit. Ja, pra shikues të nderuar, do qëtë edhe këtë emision. Shifemi të hënën e ardhme me temë dhe të ftuar tjerë. Deri atëherë, mirëmbëjtje.